Vendi yn prej 2 ditësh është në zi kombëtar, përnder të Ismail Kadare, i cili humbi jetën më një korik në moshën 88 vjeçare. E ndërsa ceremonit e rastit janë zhvilluar në Tiranën zyrtare, në Durrës flamujt janë vendosur në gjysmë shtisë. Edhe ditën e sotme, me vendim të Këshillit të Ministrave, flamujt në institucione shtetërore dhe publike u ulën në gjysmë shtisë. Adriane Televizion sjell imazhet e marra të mërkurën në qytetin bregdetar, ku shihet flamuj të vendosur në gjysmë shtisë në qytet. Të mërkurën u mbajtën homazhe publike dhe ceremoni shtetërore në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit nga ora 9 deri në orën 11. Më pas u bën nisja e korteshit në drejtim të varezave të Tufinës. Në orën 13 çdo veprimtari u ndërpre dhe është mbajtur 1 minutë heshtje në nderim të kolosit të letrave shqipe Kadare. Ismail Kadare, cilësohet si një nga shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor, ku shquhet për prozën e tij, për kontributin e shtrirë dhe në dramaturgji, poezi e përkthime. Kadare lindi në Gjirokastër më 28 janar të vitit 1936, nisi të shkruaj kur ishte ende i ri, fillimisht poezi me të cilat u bë i njohur e më pas në prozë, duke u bërë prozatori kryesor shqiptar. Veprat e tij janë përkthyer në plot 45 gjuhë të botës, duke qenë kështu përfaqësuesi i letërsisë shqipe në botë.